Ngushtimi të hapësirës dhe punës e përvendjes e kontributit të tyre, njerëzve të dëshmuar kombëtarisht dhe politikisht. Si rezultat i këtij presioni, lindi ideja e një grupi intelektualesh për formimin e këtij subjekti politik, partisë demokratike dhe në krye të saj u zgjodh ideatori dhe kreatori i shumë projekteve, njeriu i dëshmuar politikisht dhe kombëtarisht, i cili të gjithë karrierën e tij ja kushtoi veprimtarisë politike, kryetarit të parë historik të komunës së banorët, dhe ata i dalën si kryetar shumë i suksesshëm, i adhuruar nga popullata dhe elektorati i saj. Kush për post tjetër, zotri magjistër Nagib Haripi. Nderuar simpatizues të Partisë Demokratike, nderuar kryetarin e ndegës Partisë Demokratike, nderuar antar i kryesisë, nderuar qytetar i Partisë Demokratike, nderuar dhe shumë respektuar kryetari i komunës Gardani, Gardanës Sotë Sotuli, na mallështon këtë kryetarin. Jam falënderues shumë që qytetarët e komunës Bujanocit i keni ndihmuar në raport shumë më të vështira, po para se të jesh vitin apo dimrin që e lam pas, sepse pushtetarët tanë nuk kanë pas kohë të vinë dhe të bëjnë vizitën këtu, çfarë gjendje dhe në çfarë stari kanë qenë, sepse u dashtë të punojnë kafeterit e tyre në për komunën e për qytetin e komunës Bujanocit. Besoj se pas 6 majt ju të nderuar qytetarët e fshatit Mohoc, nuk do t'i lejoni më ata të qeverisë. Gjash maj është shumë afër. Gjash maj është nesër në javë. Ju të gëzushëm, të bëzqeshur, me prindrit, me motrat, me vajzat, e luaja, të mërë një rrugën në shkollën, që e mba një emën shumë të mirë, në vend vëtimin në shkollën Mizeni, të cilin e ndërtuam së bashku, po e runi shumë mirë, të votoni numri 1. Votoni programin e partijës sonë, sepse është program i cili para se gjitha shërëndësi të pëse që me jepë mësirë të pojënosë. Kemi, në atë program kemi para se gjitha zhvillimin e infrastrukturës, zhvillimin e pusis dhe pjeturit. Dhe ne do të ndajmë subvencione për ata qatarë të cilat mendojnë të jetojnë këto dhe të zhvillojnë busien dhe pjekturin. Dhe i dhe të dajmë subvencione, por edhe kredinja shumë të rëvëllishme për zhvillimin e busis të në mesin e Bujanocit. Unë para një mujë kam qenë në qartë në qartë dhe jam befasuar ata njerës që jetojnë me kushte shumë të vështira. Por edhe fshati juaj ka kushte të vështira. Dhe para ti mu i të shlisë kjo rrugë. Që si? Nuk shpenduar që të bëhet asfaltimi në javën e fundit të stadjet në gjedhje. Java fundit është sot dhe nesër. Asë një punë është bërë. Këto janë vetëm fillimet të projekteve të cilët ne në vitin 2007 në kemi bërë projektet për realizime të e projekteve. Po nuk se realizuar. Ta është po fillojnë. Do të fillojnë dhe nuk do të mbarojnë. Do të mbarojnë na 5-6 muaj.
përmendet çështja dhe diskriminimi që i pojbohet arsimit në Malësien e Bujanosit. Para se gjithash në fshatin Muhoc dhe Breznic. Ne jemi në djeni që këtë në fshatin e juaj në Muhoc, por edhe në fshatin Breznic, lapin mësim dhe zhvillojnë mësim personat të cilët kanë krijer vetëm arsimin klasor, apo janë arsimtar klasor, a japin mësim lëndor. Askund nuk lejohet kjo, vetëm Muhoc, po do të lejohet vetëm deri me 7 maj. Programi dhe projekti i parë i cili duhet të realizohet, se i kam lëmë besën edhe pasi që manjë, do të bëhet shtëpia kulturës në fshatin Muhoc. Është i moshuar dhe më kujtohet kur ka marrë këtu në vitin 2008, ka kërkuar të bëjmë një ndërtim të shkollës e bërë. Ka kërkuar që të aktivizohet kjo ambulante cila është këtu e aktivizohet. Dhe përë mjekur të një e zëtë sotë. Ka kërkuar të bëjmë ndryqimin e fshatë e bërë. Por më përsohet, kur vitin 2008 kemi ardhur në tipun në Qeshor, në atë kohë për që kërkuar votet, ka kërkuar edhe ndërtimin e shtëpisë kulturës. Nuk është bërë, për dhe të bërë. Andaj të nderuar qytetarë fshatit Muhoc, mos haroni, më 6 maj, votoni numri 1, se ne jemi të fjallës dhe premtime që po japëmi të i realizohet. Dhe 7 maj të e festojmë dhe atë fest dhe në pashkanditet edhe kretari i komunës Gjardanos, sepse nëse i kujtohet, fitorën të cilën kam pas me 28 korrë që viti 2008, ka qenë në Bujanosit dhe së bashkë të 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 të